Sulmet e fundit ndaj anijeve të rektarë në detin e kush kanë dikuar rën transportin për mes kanalit të Suezit, duke shtuar sfidat e gzistuese geopolitike dhe të lidhura me klimën me të cilat përbale të rektia globale dhe zingjire të furnizimit. Ky është përfundimi një raporti të unë këtad, zyrë së kombeve të bashkuara për të rekti dhe zhvillim. Kriza e detit të kush të ndër e vazhdueshme në detin e zi për shkakt të luftës në Ukrajin, të cilat ka rezultuar në ndryshimet të rrugve të të naftës dhe dritrave. Për më tepër, kanali Panamas, një arterje kritike që lidhë oqeanin Atlantik dhe Pajsor, po përbalet me një sfit të veçant. Ullja niveleve të ujt kanë gritur shqecime për qëndru e shmërina fatë gjatë të zingjërve të furnizimit global, duke nënvizuar bështësine infrastrukturës trektare në botë. Ungtad vlerëson se tranzitet që kalojnë kanalin e Suezit u ulën me 42%. Me lojtarët kryesor industri në industrinë e transportit detar që pezullojnë përkohësisht tranzitet e Suezit, tranzitet javore të anijeve me kontejner kanë rënë me 67% dhe kapaciteti mbajtës i si tyre, tranzitet e cisternave dhe transportuesit e gazit kanë pusuar rënjë të konsiderueshme. Ndërko totali tranziteve për mes kanalit të Panamas ra me 29% krasuar me kulmin e ti. Tarifat mësatare të transportit të maldrave me kontenjer regjistruar rritje më të lartë javore prej 500 dollar në javën e fundit të dhjetorit. Ky trend ka vazhduar. Norma mesatare të pikave të transportit me kontejner nga Shanghaiu dyfishuan që nga fillimi i dhjetorit me 122%, duke u rritur më shumë se trefish në Europë. 256% dhe madje mbi bensatarën 162% në bregun përëndimor të shëbëas. Pavarësisht, se nuk kaluan për me Suezit. Anijet po shmangin kanalin e Suezit dhe Panamas dhe po kërkojnë rrugë alternativa. Ky kombinim për këthet në distanca më të gjatat të uthtimit të ngarkesave, rritet të kostove të trektis dhe primeve të sigurimit. Për më tepër, emetimet e gazëve serpo rriten gjithashtu nga detyrimi për të uthtuar në distanca më të gjata dhe me shpejtsimot të madhe për të kompensuar dhe vijimet. Unë këta në vizon se implikimet ekonomike të ndërperjeve të zgjatura në transportin me kontenjer, duke kërcenuar zinjërët global të furnizimit dhe vënuar potencialisht dërgesat, duke shkaktuar kosto më të larta dhe inflacion. Ndikimi i plot i tarifave më të larta të malrave do të ndjet nga konsumatorët brënda një viti. Përveç kësaj, praktikisht as një transportuese e gazit natyror të lëngshëm nuk po përdor aktualisht kanalin e Suezit. Kjo po ndikon drejt për drejt në furnizimet dhe qmimet e energjis, veçanrish në Europë kriza mund të ndikoj gjithashtu në çmimet globale të ushqimit, me distanca më të gjata dhe tarifa më të larta të mallrave që mund të rriten në kosto, ndërprerjet në dërgesat e drithrave paraqesin rreziqe për sigurinë globale të ushqimit, duke ndikuar te konsumatorët.